Çfarë ndodhi në koncertin e Luizit, këngëtari detyrohet të ndaloj me njerë performancën dhe... Pas përfundimit e eksperiencës në Big Brotherit 2, këngëtari njohur Luis Elli po kor sukseset e një pasnjëshme, së fundmi teksa po performonte në një koncertin e ti, një prej pjesëmarrësve i ka rënd fikët, ndërsa artisti ka ndalur për disa minuta muzikën në mënyrë që t'i vi në ndim personit. Dhe teksa gjendja shëndetësore fansit u përmirësua këngëtari Shkodran, vazhdoi sërish performancën. Në videon e cila po bën xhiron e rjetit, duket qartë se veprimi i Luisit u prit me duart trokitje dhe fishkëllima nga fansat e tij të zjarrt, të cilët më pas pjesëmarrjes në këtë reality show e kanë mbështetur në çdo hap, duke bërë që ai të shpallë fituesi i këtij edicioni. Luizi, përveç suksesit dhe angazhimit në fushën muzikore, ai gjithashtu është fokusuar edhe tek aktrimi, pasi së bashku me Olta Gixharin janë protagonistët kryesor të filmit Në kuadër të dashurisë.